puna është seksualitet i njeriu, nuk është seksualitet lepush, që mund të bëjnë në çdo moment. Po pse do jetosh me dikë? Po në një nivel tjetër. Po pse po jeton me një person? Ma thuaj arsyeën ti mua. Është e rëndësishme seksualiteti. Është e rëndësishme. Jo, një sekondë, lere të rëndësishme seksualitetin, të lutem. Ma thuaj mua, cila është arsyeja që ti po do të jetosh me dikë, do të ndash jetën me dikë? Unë besoj që me atë tjetrin që jam bashkuar dhe që do jetoj, nuk besoj që jam bashkuar vetëm për të bërë seks. Sepse ashtu je ndërtuar, po unë po të pyes tani ti. Përse? Cilat janë motivet të tjera janë i varg motive shëjoca? Se të kanë mësuar prindërit, të kanë thënë duhet martohesh. Jo, jo, nuk është puna se kanë mësuar prindërit mua. Mua un kam një mënyrë tjetër dhe besoj të bëjtë pjesa e atyre njerëzve që e kam jetuar në një mënyrë mirë, normale, martesën, familjen, seksualitetin, gjitha gjërat. Po, po, këtu e kam kuptuar dhe unë që këtu qalon, pa më dhënë ti e kam kuptuar. Qalon kush? Seksualiteti? Te kjo, dhe më thënë që duhet këtë e pa mundur kjo. Gjë që jo, jo, nuk është e pa mundur, mund të këtë, shiko, ka njerës që janë hiperseksual, mund të bëjnë 6 herë një javë, mund të bëjnë 12 herë një javë. Okay. Kjo është që është karakterit biologik. Unë për them për seksualitet human. Profesorit thotë që nuk qëndron me dikë vetëm për pjesën intime. Jo, vetëm për të gjë, sepse në qofë se ti e mban një lidhje, Vjolca, në qofë se gjeja me... Nuk është puna të intimiteti. Shikoni, të them një gjë. Në qofë se intimiteti, nuk është puna që të bësh intimitet, pse e theksoj unë këtë gjë është, sepse kjo ka pasojat e tjera. E harrova emrin e një njerëzi. Mira. Mira. Mira si tha, për shembull ajo tregon që nuk i mjafton koha. Kjo ka ndikime të tjera në jetën. Bën jetën si robota, nuk e shijoni në shijimin e plot. Unë e thash se një cilësi që dallon çiftin ku po çalon. Për shembull Mira theksoi që koha nuk i mjafton. Për mua unë jam beqare, po koha punon për mua. Nuk punon për kohën. Unë kam kohë për çfarë të dua unë. Dhe si të dua unë për të kohë? Atëre unë do të them që në qofë se ti hynë një lidhje në qift dhe kryon një loj martese ose një loj bashkëjetese, unë kam përshtypjen që në kontekstin e përgjithshëm të marrëdhënieve që ndërtohen në një qift caktuar, kjo është një tango që kërcehet dyshe, nuk është vetëm marrëdhënia seksuale ajo që e mban këtë lidhje. Unë e theksoj dhe një herë, unë kam theksuar, kam 20 vjet që them që në një lidhje në çift seksualiteti ka vlerën e vet. Dhe një nga, më fal ta mbaroj. Po ndryshojmë temën, nuk po them që kjo është që e mban lidhjen. Nuk thash kjo. Unë thash që njeriu duhet të jetë i lumtur të ketë arritur vetë dashurinë në vetvete. Kur njeriu ka arritur vetë dashurinë dhe është i lumtur 24 orë, nuk ka pakënaqësi. Pra po, se puna është ti mundje fizike. Njëherë hyn brenda. Jo, jo, po i sekond. E theksova edhe në fillim të emisionit. Në radhë të parë për të arritur dashurinë në nivelin e shpirtit duhet të arrim vetë dashurinë. Që do të thotë, janë ca elemente nuk smuret kur njeriu, nuk pi ilaçe kur, nuk ka nevojë për doktor. Atë është vetëm fillimisht, po janë këtu janë pjesë ti ke një lloj teorie që sui generis. Jo, është edhe Buda i ka thënë te kapitulli 2 të librit që ta kam dhënë, se ke lexuar, ndoshta. E kam lexuar. Po te kapitulli 2 e thonë edhe të tjerët. Po mund të thotë edhe edhe Buda që njeriu që ka dashurinë vetvete ka ilaçin në vetvete, shërohet nga vetja. Dhe kur njeriu është i plotësuar në vetvete, merr tjetrin thjesht për të ndarë jetën. Nuk kërkon diçka nga tjetri, thot ekstra. Mira, kështu është kur martohesh, pra ti kur ti kur je martuar, çfarë ke kërkuar? Sepse patjetër vetbesimi, dashuria për veten është shumë e rëndësishme. Por pse u lidhe? Unë thjesht kur jam martu ka qenë një dashni emocionale nga zemra, nuk ka qenë një dashni seksuale. Se po e ngatrojmë gjanat apo e bëjmë lash. Dashnia nuk është nga seksi, dashnia është si një tumren. Për personin një herë përpara, atëherë ajo pjesa e dytë vjen mbrapa. Kështu që shumë ka probleme se vjen atë përpara e nuk vjen zemrën përpara. Po unë si mirë kam vu zemrën përpara. Po sigurisht. Bashkë burrin tem. Për atë fund dashnia jonë është shumë e fuqishme, edhe kur dashnia jonë nuk pas në shkallën që na lëm me rrit. Se e kena një e këtu përmrena e përpara për njëri tjetërin, edhe e kena shpac për njëri tjetërin, edhe atëheran vazhdimi asaj dyte si përmen me seksualiteti, ashtë që vazhdon jetën. Po, një lute, edhe o thamë dhe rinisë, mas i kap një gjonat për bishtit, po kap një gjonat për krejër. Në qovë se ti nuk njenë, në zemë, për atë personë, si që shke, keme pas problem, kur s'keme di që është dashnia të ta. Pra, këtë po themi, këtë kjo është e rëndësishme. Të bëj një pyetje Mira. Që më fal, që kjo lidhja në çift. Ta bëj pyetjen.
kuptime që thua, se mua nuk më duket, me atë përkufizimin tim, nuk është në nivelin e shpirtit, edhe si që the, ti është në nivelin e emocioneve të zemrës, që unë e quaj ego. Ti që thua që e donë dhe shmartesa juaj është perfekte, si ka mundësi, ju jeni afër njëri tjetrit, dhe nuk e ndjen nevojën në mënyrë naturale, pra koha nuk duhet të ekzistojë në mendje, në mendimet e tuaja, kur jeni bashk, ose kur fleni bashk. Si ka mundësi që mungon ajo që thashun në fillim? Zemër, që? Intimiteti. Po ta ka zëllin gjatë. Tu është Amerika, është 7 ditë jasë, punoj, ndollëna, nuk jena vetëm maja nani tjetër. Ok, si ka mundësi që unë nuk lodhem kur punoj dhe nuk ndjej asgjë, do më thënë nuk ndjej lodhjen? Nuk ka justifikime, thot Vjollca. Nuk ekzistojnë, të njëri i lumtur, nuk ekzistojnë justifikimet. As lodhja. As lodhja. Gjithkush e ka atë kapacitetin e vetë. Ok, pra mundon vendashuria. Unë si mire, unë ka një 10 vjetë që se kam probleme, pur t'i burin të emin, se shumë media, i në pëdashni, aja si ta jo në përdiqme, nuk ka është për show. Jo. Është për shose, nuk jesh shembullimi e për mendimin tim, edhe për rinin. Çdo moment është, dashnia nuk është vetëm të ajo mënyra si po thu ti, Nigja. Çfarë është? Nuk kam të thënë se s'duhet me kanë 6 herë. Është për paguar faturat? E ke për paguar bill për faturat e shtëpisë bashk? Vetëm punoni për të paguar për çfarë? Për çfarë jeni bashk? Zemër, çfarë tjetri nga trugjanat? Na punojmë, na dashurojmë, japim dashni njëri tjetrit. Si shprehni dashurinë? Një nën ka shumë obligime. Një nën ka shumë obligime. Çdo nën ka obligimet e veta. Nuk ka se nuk don me ba seks me burr të vet. Nuk ka se nuk e don me ba, po është shumë e lodhur. Nëse në atë moment ajo ka ra me fjet, e ajo është lodhur gjithë ditën. Unë po flas për të gjitha nënat. Edhe burri duhet me kuptua gja, unë di shumë për burrave që e merë grun hopa, e që në shtrasë e ka zanë gjumi në oshtë në tokë, ose në divan. Asë nuk pres nga burri të bëjë të marë gruan hopa. Është që është i kohë, është angazhime, shtot. Nuk është i mungon dëshira, thjesht nuk ka kohë për shkak të fëmijëve apo jo. Një nga gjërat, profesor, të talërave. Falë, dy gjëra që shikoj unë nga bima aty, që unë në mendimin tim, një që do të thotë edhe presin nga njëri tjetri, pra dashuria mungon për mua aty, një, dhe e dyta, fëmijë që rriten në çifte që jetojnë në ego, jo në dashurinë e pastër, kanë probleme kur të rriten mbi moshën 25. Dhe prandaj rinia është për probleme dhe mund të jenë të ngatruar në mënyrën a janë geja të seksualitetit të tyre dhe në shumë gjërat e tjera drejtime kanë probleme. Sepse kur prindrit i mungon vetë dashuria dhe fëmija nuk di të...